Doja të pyesja, duke qenë se jemi edhe kështu si në stin dimri dhe të ftohtë dhe virozash, imunitetin na i bën boost apo nuk ka lidhje? Pa diskutim. Pa diskutim. Të gjithë fëmijët, për shembull, që janë me të prirur për të infektuar shpesh nga këto sëmundjet virale, nga këto bajamet, inflamacioni i fytit, në bronkit azmatik, e kështu me radhë, se fëmijët këto kanë më të prekshme, pra hundët, grykën, fytin, këto janë. Atëre, kjo, sikur të përdoret 5 mg për çdo kilogram peshë trupore të fëmijës, në mëngjes esëll, 10-15 minuta para, duke ja vendosur këtu poshtë gjuhës, kjo i bën jashtëzakonisht mirë. Fillon që të përmirësoj imunitetin e organizmit, dhe ato qelizat e bardha bëhen shumë më aktive. Ato limfocite tau që kryejnë atë funksionin mbrojtës të organizmit, bëhen shumë më luftarake. Dhe ky fëmija, unë u them prindërve, shiko, zbërthea dhe një qik gjoksin, edhe lëre të lirë, se s'ka. Pa diskutim. Atë efekt bënë? Pa diskutim që e kryen këtë mrekulli në organizmin e fëmijës. Kam 2 pyetje shumë konkrete, të cilat kam përshtypjen do ndihmojnë shumë ato që janë duke na ndjekur. E para njerë, në cilat janë periudhat më të mira kur fëmia ose njeriu e konsumon, pra e përdor, periudhat e vitit, dhe për sa kohë duhet përdorur? Se me sa di unë, kjo nuk përdoret në vazhdimsi. Kjo ka një lloj limiti. Po patjetër. Periudha më e mirë e vjeljes, ose koha më optimale, më e përshtatshme për ta vjel qumshin e bletës, është periudha e fundit të majit deri nga... Pra, kulmi i pranverës. Po, kulmi i pranverës. Ne kemi bërë disa analiza të këtyre qumshit të bletës jashtë shtetit, dhe ajo që në këto laboratore fokusoheshin ishin sa polene ka në brendësi ky produkt. Tek 2-3 qumshtet tonat kishin dalë mbi 200 mikroelement. Një veçori me vërtet shumë e rrallë. Pra, duke marë polene, si thuash, që nga gështenjat, që nga polenet e pishave, të bredhave, kështu me radhë, deri të këto bimë të familjes ombrelloreve, që bënë kështu si ombrell me ngjyrat të ndryshme. Pra, kjo mori mikroelementesh, e shoqëruar edhe me këto proteinat që unë përmenda, dhe me atë acidin organik që e përmendëm, plus enzimat që ndodhen, pra ka rreth 18 enzima të dobishme dhe shumë të rëndësishme për njeriun, e bëjnë organizmin të jetë shumë luftarak. Dhe kur është më i përshtatshëm të përdoret? Ne vim nga një verë, për shembull, me temperatura të larta dhe me veshje shumë të holla, të lehta, elegante, kështu. Dhe përplasemi ndonjëherë në temperatura 15 gradë, 17, 20, pra nga 35, 40 në 15. Është një rënje drastike, po ta quajmë. Temperaturave, po. Dhe organizmi ndoshta mund të mos i përshtatet dot këtij ndryshimit menjëhershëm, atëherë sidomos fëmijëve mund t'ju japim nga pak. Mund t'ju japim nga pak për sa kohë? Për gjithë dimrit apo? Mund t'ja japim 2 deri në 3 javë, në qoftë se një fëmijë është 50, kështu, le të marrim një fëmijë 50 kg, 50 kg, një fëmijë që është 20 kg dhe një fëmijë që është 10 kg. Ky që është 10 kg do marri 50 mg. Marrim atë shiringën e vogël për shembull që është këtu, atë peshën. Jo, peshja. Dhe ky atë duhet ta marri për shembull 1 gram i bie afërsisht për 20 ditë. Rapim nga pak, nga pak, nga pak, nga pak. 1 gram gati 20 ditë, për fëmijët që janë 10 kg. 10 kg. Që i bie afërsisht sa një kokër orizi, ose sa një kokër gruri, ose elbi. Kaq, ja vendosim poshtë gjuhës, pak, dhe e lëm çerekoret mos ha asgjë. Okej. Ai që është 20 kg, 100 mg, që do të thotë, 1 cc, ai duhet ta mbaroj për 10 ditë. Një këtu. Pra, ai pistoni nga 5 tek 4 duhet të vej për 10 ditë. 10 ditë duhet jetë kjo. Nga 4 tek 3 për 10 ditë të tjera. Nga 3 tek 2 dhe 10 ditë. Pra, nga pak, nga pak, nga pak, në mëngjes. Është si të thuash, çfarë do të ndikoj, sikur një njeriu në mëngjes të marrësh një trëndafil, t'ja vrasësh kështu me duar dhe t'ja afrosh te hundët. Ky trëndafili do të ngop, apo relakson gjithë organizmin dhe të bën që ti të çohesh me kënaqësi. Okej.
A ka rrisje? Unë mendoj që është kjo, jo se ajo kokra e elbit ose e grurit, magjike, do të na bëj çuditë fëmia. Po jo, kjo as e ngop, as e helmon, as gjë. Veç kjo fillon të gjitha organet, duke filluar që nga mëlçia, stomaku, zorët, zemra, veshkat e kështu me radhë, ngrën atë tonin e punës së tyre, përmirëson qarkullimin e gjakut dhe organizmi fillon që të jetë më vital. Që është një boost, le të themi, për të gjithë organizmin. Në të gjitha funksionet e tij. Ai fëmia që është 50 kg, ai merr 250 mg, ose pistoni nga 5 tek 4 do të vej për 4 ditë. Për 4 ditë. 4 ditë. Kështu që ai këtë 5 cc-shen, 5 cc, ai e mbaron për 20-22 ditë. O ne që jemi më tepër sa 50 kg. Hapim një qyqet. Atëherë marim shiringën e madhe, thuaj. Shiringa e madhe. Kishte marrë njëra dhe më tha, kjo bëhet në vena, apo bëhet në muskull. Po s'ka pa fare shkreta, ju me shiringa e keni dhënë? I thashun, po a ka gjë agja shiringa ju, i thash. Kjo vendoset poshtë gjuhës. Pra, duke e parë në shiringa, ne kemi përshtatur një shiringë që është e tillë. Pra, kjo unë mendoj është më e mira mënyra më e mirë për mbajtjen dhe për përdorimin, sepse hapim këtë kapakun e kësaj me vidosje dhe shtyjmë pak e nga pak të pistonin. Dhe nuk mbetet ajër këtu në brendësi të këtij kontenjeri që të më oksidoj produktin. Ka edhe shishka të tjera që janë të zeza, por ajo me uljen e volumit mbushet me ajër dhe na oksidon një pjesë të këtyre mikroelementeve. Unë kam dëgjuar që duhet ruajtur në errësirë kjo. Patjetër. Duhet në errësirë. Dhe neve, po ta mbyllim ne këtë ta mbulonim, nuk shikoj asgjë. Jo, e di. Pra, ne kemi hapur për ta treguar. Edhe në frigorifer që mbahet në të freskët, aty tek 4-5 gradë, që për shembull aty ku mbajmë vezë, jo në grilë, mbahet në momentin që neve do ta vëmë në përdorim. Duke e përdorur pak e nga pak. Atëherë, sa mund të përdor kjo zonja? Po, zonja që është aktive. Që të jetë aktive. Jam 58 kg. Po, kjo përdor 300 deri në 350 mg në ditë. Mund ta përdorim rregullisht një muaj, mund të bëjmë 3 javë pushim dhe mund ta rifillojmë përsëri nga një javë, sidomos para virozave të ndryshme. Edhe i themi gripit, mi se erdhe, po je gabuar tek unë. Vazhdo të Albane. Jo, më se verde Albani. Nëse një merak e kam, se ndonjëherë duke shtypur atë me shiringën, ndodh që të na shkoj dozazhi pak më tepër se sa një kokër elbi tek fëmijët. Duhet të preokupojmë dhe çfarë duhet bëjmë? Kam pat një rast njëherë në punë. Ishte një fëmijë më duket 5-6 vjeç. Unë i kisha dhënë këtë shiringën e vogël dhe i kisha mësuar maman e saj ashtu. Si t'ja japësh, po? Po. Ti fëmijë si kishte pëlqyer, sa janë që duhet t'i mbash duar e t'i japësh gojën e kështu, vinte merrte vetë nga pak. Dhe një ditë një tamar kishte një 3 cc ajo ose 2,5, e shtrydhi e piu të gjithën. Dhe mamaja u shqetësua shumë, kishte të drejtë. Tashi do të vemi tek ai hoj që neve pam aty. Brenda në atë hojin lundron një larvë e cila kur kjo e ka, po të shikojmë këtu tashi, larvën në brendësi të saj, ajo lundron në qumshtin e bletës. Dhe kjo larvë, në vazhdimsinë e saj, pasi të mbushi atë ciklin, diku 21 ditë, ajo jeton 6 vjetë. Ndërkohë, pra kjo është mbretëresha, që ha këtë qumësht blete, konsumon këtë, lundron në këtë qumësht, derisa ajo rritet, bëhet me krah. Dhe jeton 6 vjetë. Bletët punëtore që hanë një cilësi më të dytë, konsumojnë ushqer me atë tjetrin, jetojnë deri në 60 ditë. Pra, nuk duhet të bëhemi merak, nëse neve mund ta marrim të gjithë këtë dhe ta shtypim, por në rastin e këtij fëmijës, unë i thash, shiko se më mori babaja, ta çojmë në spital, tha urgjente. Sigurisht të shqetësuar i shkreti. I thash, po, ju keni të drejtë. I thash, por, do vesh në dyqan, blej një top. Edhe lëre të lojës. Edhe të luaj të ditë.